Të dashur miqtë të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje. Përshëndetje nga unë Fitim Kryeziu si moderatori i këtij emisionit, po fillojmë me emisionin tonë dhe tuaj në më të besuar, do të thotë për këto 6 vite të plota. Pikrisht sonte emisioni Argument fillon edicionin e saj të 6. Një falënderim shumë i madh shkon deri tek ish kolegët e mi, të cilët për plot 6 vite kanë arritur të mbijetojnë këtë emision dhe ta çojnë deri aty ku vërtet e meriton Radio Televizioni i Maqedonisë dhe programi dhe emisioni Argument. Një falënderim i veçantë shkon për kolegët e mi, Fatos Musliun dhe Merita Gashin, të cilit kanë arritë të japin një emision të vyshëm dhe të shikuar në gjithë opinionin këtu në Maqedoni. Ju falënderit shumë. Për sonte kemi zgjedhur temën e regjistrimit të popullsisë. Kjo sigurisht se është në qendër të vëmendjes në gjithë Maqedonin, e cila po diskutohet vazhdimisht vizavi me ato edhe me zgjedhjet lokale të cilat janë në përgatitje. Pikërisht Argument sonte u sjell emisionin në për regjistrimin e popullsisë, më pastaj emisionet e tjera sigurisht se do t'u akushtojmë zgjedhjeve lokale. Për të bashkëbiseduar në këtë temë kam të ftuar zëvendës drejtorin e Entit Shtetëror të Statistikave, zotrin Ilmi Selami. Zotri Selami, kënaqësi që ju kam në studio. Gjithashtu, mirëmbrëma. Mundësi e mirë për të shikuar numrat se deri ku jemi. Patyshim. Gjithashtu në krahun tim të majt i kam edhe dy analistët politik, zotrin Zudi Xhelili. Zotri Xhelili, falënderit që erdhët. Falënderit edhe juve për ftesën. Dhe sigurisht edhe Faton Alitin. Faton, falënderit shumë që ju përgjigje ftesës. Faleminderit edhe juve për ftesën. Zotri Selami, po fillojmë me juve, çka na thonë të dhënat e fundit nga Enti Shtetëror i Statistikave. Realisht Maqedonia u fut në një proces kaq të madh dhe çka na thonë numrat vetëm kur na kanë bërë edhe disa ditë deri në përfundim. Po sot jemi në ditën e 16 regjistrimit, i cili filloi më 5 shtator dhe është në rrjedhë dhe sipër, do vazhdoj deri më 30 shtator, do me thonë do zgjas gjithse 25 dit. Si që përmenda, do me thonë, sot është dita i 16 dhe shifrat për sot flasin sa po i mora para se dvi këtu në studio, i mora, do me thonë, rreth 77.000 persona janë regjistruar sot, diçka më tepër, sakt tjerë, 77.188 persona, ose gjithse nga 5 shtatori deri sot, po flasë për qytetarë të regjistruar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që janë të regjistruar në këtë regjistrim që mbahet në vend, sepse ju e dini edhe opinioni e dini se kemi paralelisht edhe procesi e regjistrime të diasporës, e cili vjen në mënyrë elektronike. Do me thonë, gjithse kemi 1.212.330 të regjistruar. Numri shifra e diasporës arrin 193.777. Do me thonë, këto janë shifrat e veçantët të cilët pasit mbaroj regjistrimi do kumulohen, do bëhen bashkë dhe do sortohen, do grupohen në grupe ashtu si ku që i parashe ligjë. Zotri Selami, nëse marim një paralelit, shofim se si ka qenë me vitin 2002, a mund të bëjmë një krasim se realisht këto 16 dita tregojnë se kemi numër të knatëshëm të numërit të regjistruesve të qytetarëm? Një paralele ose aso krasimi nuk mund bëhet për dy arsye. E para është se regjistrimet e deri tanishme në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të gjitha të kaluarët, edhe në kohën e kur Republika e Maqedonisë ishte pjesë e Federatës së Jugosllavë, dhe tani, do të thënë, regjistrimet që janë mbajtur nga vitin 1991, do kisha thënë këndej, janë mbajtur në mënyrë tradicionale, me stilin laps dhe me letër, ndërsa ky regjistrim po zbatohet në mënyrë elektronike dhe me metodën e kombinuar. Pse me metodë kombinuar? Sepse gjithë shka shkon në mënyrë digitale, në mënyrë elektronike me laptop, dhe përdoren databazët e të dhënave nga institucionet paraprake, të cilet kanë, në vetan, baza të dhëna për qytetarët e ndryshëm. Pra ne nuk mund të krahasohet një ecuria e regjistrimit me regjistrimet e mëparshme, aqë më tepër bile nuk keni mundur të keni shifra të dhëna për rezultat për regjistrime gjatë ditës në kaq kohë rekorde, sepse gjithçka ka shku me dorë dhe me letër dhe nuk ka qenë vërtet rënd për të grumbullu të dhëna. Nësa tani, do e thënë, metoda e tilë mundëson edhe regjistrim më të shpetë.
ju keni qenë të gjithë, nëse ju kanë ardhur deri tani regjistruese në shtëpitë juaja, keni qenë dëshmitar se kjo ka zgjatur vetëm 10 ose 15 minuta për regjistrimin e familjes. Do më duhet të reagoj që aty, drejtar. Unë pat para, ashtu rastisi, para se të vim në emision, ishen regjistruesit të ne, dhe mund t'ju them se familje pesantarshe një orë na shkoi, në fakt unë i lash fëmijët vazhdojnë, u regjistrova i pari dhe ika, po një orë na zgjati ajo. Minimum. Mos i keni gostis gjatë kohë. Jo, e kishin ndalume. Kishin ndalume të marrin edhe pije dhe maskat i kishin. Po, distancës. Dhe kishin ndalume. I pyetëm, po ato ishin shumë kujdesshëm, na thonë se jo, e kemi të ndalume dhe të marrin. Sigurisht se do të flasim do shtalli për vështirësit të cilat po i kanë edhe vetë regjistruesit në teren. Si do që tjetë, zotri Gjelili, po flasim do thot për një operacion kaq të mall statistikor i cili në Maqedoninë e Veriut u tregua si një problem shtes në vetë funksionimin e shtetit. Pse do thot 20 vite ju deshten Maqedonijës që të organizohet prap një regjistrim i popullsis? Ja, kështu. Me qenë se regjistrimi i popullsisë hasi në përkrahje politike, partit më të mdhaja parlamentare u dakorduan të gjitha që të ketë regjistrime dhe atë si nevoj e kohës për shkak se për 20 vite Maqedonia nuk ka regjistrim të popullsisë, anvisrive dhe banesave, e si që dim në vitin 2011 duhesht të mbahet regjistrimi, nuk mbahet e kështu me radhë. Regjistrimi i popullsisë ka dimenzion nacional dhe internacional. Në aspektin nacional, regjistrimi i popullsisë gjeneron një profil të dhënash statistikore të shumanshme, të gjithanshme, të cilat mund të shërbejnë si një bazë që të kemi një qeverisje të mirë dhe vendimarse. Në aspektin internacional, regjistrimi popullsisë ka një esens thelpsore, kur është në pyetje, do me thanë, në nshkrimi marveshjeve multilaterale politike dhe në shkallën botërore, regjistrimi popullsisë është burimi sigurt i të dhënave që shërbejnë për të gjitha politikat zhvillimore, objektivat zhvillimore të cilat miratohen edhe nga ana e Kombeve të Bashkuara dhe për proceset tjera globale. Që do të thotë bëhet fjalë për një proces shumë i rëndësishëm për vendin si për, do me thanë, mbrenda ashtu dhe për jashtë, dhe këtu mund të flasim lirish ne, do me thanë, për krahen politike procesi e ka pas. Enti i statistikave duhet shifët a ka pas kapacitetet të mjaftueshme për të realizuar me sukses dhe a ka pas probleme, dhe të shofim mandej problemet që jam paraqit në opinion sa janë reale, përshkak se mund të ketë edhe lajme të reme. Për shembull, lajmi i fundit ishte që në diaspor ka një ngecje, do me thanë, ka një mos interesim, përshkak se ngeli si çështje e hapur që vazhdimisht mund të regjistrohen, mirë po me qenë se u ndërprej në prill procesi regjistrimit, ra intenziteti dhe ra interesimi, dhe tash lajmi më i fundit ishte se nëse nuk regjistrohen vetë në mënyrë automatike, tash familjarët këtu t'i regjistrojnë, që është një problem plotësues të cilin ne nuk e kemi pritur. Sigurisht zëvendës drejtorin e kemi këtu për të na shpjeguar këto gjëra, mirë po do dalim tek regjistrimi diasporës. Faton, na intereson aspekti politik realisht, pse në Maqedoni u deshten plot 20 vite të bëhet një regjistrim i popullsisë, pse të kemi probleme të tilla kurse në botën demokratike dhe në perëndim këto gjëra as që diskutohen në vendet e zhvilluara me një demokraci të shtyrë. Ky proces te ne është i politizuar, nuk ka diskutim, për shkak se ne jemi ndër vendet e rralla, cilët kategori kushtetuese kemi përqindjen. Edhe tash ajo në aspektin politik shifet se në qoftë se ndodhë që një popull, njërës, një përkatsie
nacionale, në këtë rast shqiptarët janë, koncentrimi është tema më shumë, në qoftë se hipotetikisht po dilkan në 20%, ma ndej në bastë të marveshje sofrit, apo 20% që tërhek disa të drejta. Dhe prandaj është edhe i politizum më shumë. Mirë po, ajo që dështoj herën e kaluar, unë mendoj se më shumë ka qenë aspekt organizativ se sa politik. Gjithmonë unë lën hapësirë që edhe dikush tjetë mundu edhe të manipulojë me numrat, po ajo është vetëm në nivel të spekulimeve, nuk kemi asnjë argument që të themi diçka të tillë se ka pat manipulim, unë përsëri më shumë mendoj se ka qenë jo organizimi mirë, dhe politizohet pikrisht për atë që thash se ne kategori kushtetuese kemi 20%. Mirë po, ja le të themi se si pas këti registrimi do dalin shqiptarët në 9-20%. Në 20% apo mbi 20%? Të themi, s'ka shansa, po okay. Të themi. Ja, do dal, hipotetikisht, do dal në anën e atyne që pretendojnë se ne nuk kemi 20%. Qka pas e sajnë? Do nisin të intervenojnë në kushtetut, po kjo do të shkaktojë një krizë aq të madhe politike, sa që do të bjerë në pikpyetje dhe sigurin shtetënore. Kështu që unë nuk du të shoh procesin e regjistrimit në atë aspekt. Për shkak se, po dum ne, ta di, në fakt, atë që duhet ta din, ose që dum ta din, e din, edhe numrin e sakt edhe të grup moshave, edhe të gjinive, edhe të përkatësisë nacionale e kështu me radhë. Si, ne kemi libra am. Në librat am, në certifikatin e lindjes, shkruan përkatësia etnike. Kretë ne kemi numër të vetëm amës, apo? Si përpilohen listat zgjedhore? Nëse zgaboj, ju keni qenë... Nëse ka mundësi vetëm një ndërprerje këtu për hirë vërtetës. Tash, kur do lindë fëmijë, dhe thënë, kur do shkoni në djeni të pareqitin të oficiari, mërë të meni certifikatën dhe shkruun edhe përkatësia etnike. Unë nuk thonë... Diri tani, dhe thënë, po flasë për tani, diri para 3 apo 4 vjetës, mësë më ka për fjallë, nuk ka qenë kështu. Drejtor, s'ka pas institucion i cili ka mund të, dhe thënë, të ketë një evidencë sakt, thotë se ka që shqiptarë ka. Në asë një dokument nuk e ke patur atë mundësi. Asë letër njoftim, asë në certifikat, në asë një dokument. Vetari, dikush do thotë, po, mjafton vetëm të shifni letër njoftimet janë ligju, ose pasaportën, nëse ka ma ligju e me kuptoni. Jo, unë nuk desha të shtemat, vetëm lejoni ta mbarojë dhe do ma kuptoni ide. Në librat amë, thash, jo në template-in formularin e certifikatit lindjes. Pa? Ndoshta edhe keqë më shprej, më falë. Në librat am është i shënum e përshënum e përkatësia nacionale. Ligi për librat am thotë se, kur dhe jepni certifikatin e lindjes, certifikatin e vdekjes, certifikatin e të martuarve, të kurorëzimit, duhet ti pasqyroni të dhënat nga libri am. I vetëmja informuat që nuk pasqyrohet të këto certifikata është përkatësia nacionale. Edhe pse me ligjë është e obligushme që të pasqyrohet. Kështu që nuk mund të themi se neve na u nevojit regjistrimi për të ditë sa shqiptar ka, sa turq, sa sërb. Sepse në librat am këtë e kemi. Unë jam i sigurt se ka ndë një software i cilin bastë të në datave të qëtë numrin e sakt. Edhe të nëzënsive shqiptar në filore, edhe të mbesme, edhe student, edhe gjini, edhe grup mosh. Regjistrimi është i popullësis, mendoj unë se ka më shumë bëje me regjistrimin e anëvistris, me regjistrimin e pronës, me gjanat cilat janë të ndryshushme në baza ditore, në njere dhe vjetore, edhe në bastë kësaj më ndi kryohen politika ekonomike, sociale, e kështu me rath, po unë prapë them, jam shumë i bindet se në librat am ne dhanat edhe për numrin e sakt të përkatësive nacionale e kemi. Po dhe ne vefaqet e shumë komunave figuron, do thot se sa popullësi ka në atë komun të caktuar dhe sa ka shqiptar, sa ka etnitet e tjera. Më në bastë të registrimi të dyshit.
Po. Aha. Janë dana që regjistrimin nga tereni është shumë i rëndësishëm dhe këtë proces e zhvillojnë të gjitha vendet e botës e globit. Kështu që pse ne jemi vënë dy dekada, a disa vende kanë, domethënë, është shpreh nevoja që për shkak të lëvizjes së madhe të popullsisë, për shkak të zhvillimeve globale ekonomike, tregut, hapje tregjeve të reja, kanë filluar lëvizje të mëdha të popullsisë, veç asaj që është si proces natyror, domethënë nataliteti dhe mortaliteti, si faktor teknik është edhe migracioni, qoftë kombëtar dhe ai ndërkombëtar, dhe kështu që shumë vende janë duke menduar që mrenda një dekade të kenë dy regjistrime, a ne për dy dekada s'kemi ende një regjistrim. Ato lëvizje demografike asnjëherë nuk do të mund të shënojmë trend, realisht, po, për shkak se nuk ditë asnjëherë se kush nga do të lëvizjen. Në kështë dashëm të vetëm shtoj këtë që përmendëm bashkëforësit. Pajtohem plotësisht me zotin Xhelilin, Zudiun, kur thotë se regjistrimet janë aksionet më të mëdha statistikore dhe më frontale, dhe kështë thamë, që i organizon gjdo shtetë, përfshirë këtu edhe shteti i jonë. Dhe këto janë, nuk i organizojnë vetëm sa për të këshërinë, për plusu këshërinë e politikajve një etnie apo një etnie tjetër, por organizohen për të marë fotografin e qartë të gjendjes me popullësin, me anvisin dhe me banesën. Zakonisht, duke nisur nga problemet ndëretnike që çdo shtet po thuaj se i ka në Ballkan, kemi ardhur deri në atë stad ku kur përmendet regjistrim, popullata e shef regjistrimi e si, ha, ja tani, po ndodh një proces i cili do prodhoj numrin se sa shqiptar jemi, sa maqedonas jemi, sa turqë që me rrat, po edhe si diçka që do t'implikoj ose do nxis aktivitetin ose do i tensionoj ose do i tensionoj marrëdhënien ndërtike. Në këtë kuptim, dëshiroj të them se gjithandej shtetet e konsoliduara demokratike, kur bëhen regjistrime, janë aksionet të cilët janë të pasra statistikore, dhe çdo qytetar është i vendishëm se këto bëhen për qëllime statistikore, ku në mënyrë të agreguar, jo me dhëna personale, në mënyrë të agreguar, ne nuk jemi Ministri e Punëve të Mbrojtshme, si janë shtetëror për statistika. As procesi i regjistrimit nuk është proces ku mblidhen dhëna për një person, data të dhëna për një person konkret, dhe ato do pasirohen këtu, aha, prit të shumë Ilmio ose Zultio ose dikush tjetër, prit sa vjet paska, sa çfar numri jam ka, ose sa me sa përbët familja e ti, nga sa antar, sa metra katror ka bërë. Dhe me thamë, nuk kipen dhëna personale, as që grumullon dhëna tina, të tila. Por në mënyrë të agreguar, ashtu si kur që jepen, ato futër në një numër të dhënash ku në bastë të cilit është bërë dhe pytja. Me thamë, nëse jeni ju shqiptar, do jeni vetën një numër plus në grumë dhe në numërit të shqiptarve. Nëse jeni Macedonas, vetën një numër të Macedonat. Nëse keni banes, do jeni vetëm një numër plus, nësi keni dy banesa, do jeni vetëm një numër plus me dy banesa person. Dhe thonë, nuk jepen të dhana personale asku. Dhe tjetra, dhe thonë, në shtetet, sikur që janë Balkan, a që më teje për sikur që është shteti jonë, ku mardhanet ndëretnike janë, kemi pasur periuda, kur njëra pas tjetërës ka kohë, kur kemi qenë ma të relaksumë, kemi pasur të periuda kur kemi qenë të tensionum, ma dje kishim edhe konflikte armatorës e kështu me ratë. Këto çështje që ngritën dhe jo vetëm regjistrimi, ka shumë çështje tjere të cilët ngritën në shtetë dhe të cilët mandej prodhojnë probleme ndëretnike. Pse prodhojnë ndëretnike? Sepse ju që kur i keni fillu shpinë, nësi ju kujtohet, këtu ka, sidomos baba juaj, ndjeri, edhe Zotio është pjesë e politikës, i cili e dinë se që kur është sjellë kushtetuta në vitin 1991, nga shqiptarët u pranua si diçka që do të gjenerojë mandej krizë, sepse ishte ashtu e bame,
që do gjeneroj krizë. Mande, ndodhe 2021-shin, vend se këta të përmirësojmë në të gjitha gabimet dhe të rikuperojmë gabimet që i kemi banë në kaluama, ne u fut atëherë, dhe me thënë 20%-shi. E po, të jenit vendishëm se kur do futni në themel problemin e 20%-shit, dhe jenit vendishëm se kur do bëni regjistrim, çdo njëri do jeti interesuar që përqindja e ti tjetë më e madhe, ose një grupacion dhe jetë interesuar që përqindja tjetër tjetë më e vogël. Dhe në këso situata, në këso kushte, falë zotit, dhe me thanë ashtu sikur që i avancojmë në rukëtimin drejt eurointegrimeve, jemi veçma antare NATO-s, edhe me presion edhe të ndërkomtarve këtu, nga Republika Nacionalit Severiut kërkohet të bëhet regjistrim. Çka nuk kupton regjistrim, është fotografi e qartë. Do të thonë, sikur kur bëni, do të thonë, atë fotografinë në telefonat e juaj, trk, do të thonë, me aq paraqitet, do të thonë, gjendja faktike. Një pasi reale për gjendje faktike në vend. Dhe një herë për gjithmonë Republika Nacionalit Severiut duhet ta bëjë këtë, dhe është duke e bë, pa marrë parasysh se kujt do i dhënë. Do i dhënë kjo, numra që do dalin nga regjistrimi, dikujt do i dhënë. Tani kujt do i dhemi le t'ja mendoj ai i cili ka kontribuar për deformimin e shifrave gjatë regjistrimeve të kaluara. Se po mendoni që ka pas deformime të shifrave? Absolutisht, absolutisht çdo moment, do të thënë ne duhet të jemi naiv. Edhe unë mendoj se regjistrimet e mëparshme, sidomos të periudhës së mëhershme, kanë qenë të imponuara edhe të planifikuara. Tash për herë të parë do të kemi, si mbas asaj që ndëgjoj dhe që zhvillohen në teren, do të kemi një regjistrim real. Edhe tash jam i mendimit se askush s'duhet brengoset, përkundrazi, të gjithë do të përfitojnë nga ky proces. Për shkak se jemi vetëm i vend që dy dekada nuk kemi regjistrim të popullsisë, anën tjetër pretendojmë që të jemi antarë e Unionit Evropian. Dhe jemi të detyruar që të balafaqohemi me realitetin, si në këtë proces, si në proceset tjera, dhe të dalim të gjithë të gëzuar nga ky proces, për shkak se realiteti s'duhet ta hedhron askënd. Shumë mirë e tha, zoti Zodi. Do të ndërlidhem edhe me atë që tha Fatoni parës. Ne një herë për gjithmonë duhet ta shohim realitetin si. Mund na dhem, mund mos na dhem, mund na pëlqej, mund mos na pëlqej. Por realitetin ta shohësh në si, edhe të ndërtosh gjitha politika për të ardhmen në mënyrë të shëndosh edhe në mënyrë më afatgjate. Kjo është që kërkohet nga një shtet, nga një sistem i cili duhet të jetë i drejtë për çdo qytetar. Dhe tani do kthehem edhe atë që tha Fatoni. Çka nëse jemi më pak se 20? Do rihapim ne tash kushtetutën edhe të rishofim, të rishqytojmë marrëveshjen e Ohrit edhe t'i kthejmë drejtën? Në drejtën ndërkombëtare, një drejtë që fitohet një herë, ajo vetëm mund të rritet edhe zgjerohet dhe as pak të zvoglohet ose të ngushtohet. Do të thonë, kjo një. E dita, çka nëse e thot vërtetën se shqiptarët janë më tepër se 25.7%? Çfarë nëse janë 30%? Asgjë nuk ndryshon. Do jenë 30, do jenë 40. Do përmirësojmë mënyrën e jetës, do bëjmë ndarjen më të mirë të buxhetit. Do hapim shkolla më tepër për shqiptarët. Do themi po gjuha shqipe vërtet duhesh ka të bëhet e dita. Gjuha e ditë në selam, megjithatë e kemi një parakusht aty që shkruan do thot 20% në kushtetutë. Ne do thot me plot vedi e kemi lënë atë 20%. Do thot edhe tash po supozojmë, nëse dalim në 20%, a kanë të drejtë do thot në aspektin juridik të kërkohet që të bije marrëveshje ore dhe të shifët një kushtetutë e re, apo të shifët shifët. Bije marrëveshje ore, do të mund të interpretohet. Unë mendoj se do të ketë marrëveshje të re dhe do të ketë ndryshime të kushtetutës, për shkak se... Jo marrëveshje të re. Jo marrëveshje të re, me drejt do të ketë ndryshime të reja, do të ketë ndryshime të kushtetutës, për shkak se imponon edhe politika me vendet fqinje. Ma, jo sa, se di, nuk më duke të temë bashkë për të bisedu, se nuk pa teorinë e kemi. Jo, unë vetëm e vendova vetën në pozitën e ati që ka qef. Edhe për them, ja, që për të bëj qefin, do dalim 17%, si thu ti. Qka për të? Problemin e 20% që të kushtetutës, ju e hapët, fatan. Jo, pyte, në aspektin politikë registrimin, pse të ne është i politizum në botën ma... Pekrisht, po.
perëndimore, themi nuk qenë ka i politizum. Përshkak se kemi kategori kushtetuese 20%. Kategori kushtetuese 20% është realitet. Se nuk është insistu që kjo të largohet? Po ka pas gadishmëri politike nga subjektet politike? Ka parti politike që kërkojnë... është insistu, është debatu dhe është lënë e hapur e çështja. Është lënë e hapur dhe edhe faktorët më me relevancë në vend janë dakord se ajo çështje është e hapur dhe është diskutabile dhe se duhet zgjidhet një ditë. Unë jam i sigurt se ajo patjetër do zgjidhet. Ajo është e qartë se ka të bëjë vetëm me shqiptarët, sepse askush nuk është afër 20% shqip Maqedonisë përveç shqiptarëve. Do të thotë që jemi larg edhe mbi 20%. Kështu që nuk është ndonjë prioritet. Dhe vetë dita sigurisht edhe ajo do ndryshojë, por do edhe vullnet politik, do vetë di edhe të është tema hapur, të partisë tjera. Nuk jo punë që mund të bëhen aq lehtë. Po prapë se prapë politizohet për shkak të çasaj. Mirpo du të jap argumentet pse mendoj se ne tham se jemi të bindur se kanë qenë, nuk kanë qenë reale regjistrimet e kaluara, po të japim edhe një 2-3 argumente, ndoshta bëjmë mirë. 94-ën, nëse më kujtohet, 466.000, 460.000 kemi qenë oficialisht shqiptarë në Maqedoni. 2200, 509.000. Në qoftë se, bëjmë një matematikë, nga 94 deri 2200 ka 8 vite. Në qoftë se rritja nataliteti është 0.18 promilja, ashtu ishte? Po. Ai numër dhe të dalë shumë më i madh. Një, e dyta, në 2200, enti shtetënori statistikave thotë se në zonës shqiptar në shkollat fillore ta 33%. 3%. 2200, 33%. Popullata në tërsi që nga 25. Po hajde tash nëse e bëmë edhe një llogari mosha mesatare e shqiptarëve sa do të dalë, duhet del shumë më ulët se sa që e jep enti statistikor në bas të registrimit 2002-shit, në qoftë se diskrepanca që nga aqë madhe, sa që 33% do të aqë popullësi e reje që në kemi ne. Edhe aty ka diskrepancë matematikore, edhe kjo të regonë se... Ne mos paradjikojmë për rezultatin, për ne nuk e paradjikojmë rezultatin, e komendit shalumë. Ne të si zhvillohet procesin të rënë, ka probleme që mund të komplikojnë procesin, dhe mund të besojmë në të dhanat definitive, apo ka hapsirë që të dishojmë për dhe një manipulim të mundshëm. Sa atë sa do dalin, edhe çdo njeni ne dimi, i thati shumë bukur do të dhana që i kemi, edhe numri i të regjistruar dhe në diaspor, në të hovin e fillimit, të regon se ne jemi ashtë sa jemi dhe do dalim, unë mendoj, në bi 25%, për shkak se ato padrejtësit që na e mbërë me vite, tash është momenti të regulohen, të korrigjohen, dhe prandaj ne nuk e para lajmërojmë si do jetë rezultati, po si zhvillohet procesi dhe a ka gjasa që të ketë do një padrejtësi. Po, sigurisht se do të kalojmë të ato parregullësi të cilat eventuale nëse kanë qenë gjatë regjistrimit të procesit, na intereson një çështje rreth regjistrimit të diasporës. Zotri Selami, na trego nga shifrat e fundit, nga informacionet e fundit të cilat i keni nga diaspora, si po ecë atje çështja e regjistrimit dhe sa janë diaspora në këtë drejtim të njoftuar me këtë proces? Shefe, diaspora, mundësia për të vetë regjistruar në aplikacionin online në vefaqen e Enti Shtetëror për Statistika, vazhdon, është në rrje dhe sipër, ka filluar ma 1 mars dhe do të vazhdoj deri në përmbyllje të procesit deri në 30 shtator. Diaspora shënon një variabël me ngritje dhe me uljet mëdha me sa i takon intensitetit të regjistrimeve në ditë. Ashtu si kur që përmendin, zoti Zotiu, deri me në momentin ishte 4 apo 5 prill, nëse zgaboj, kur usollëm ndryshimet e ligjit që bën prolongimin shtyre në fakt të regjistrimit në Republikën e Maqedonisë së Veriut nga prilli për në shtator, në diaspor, faktikisht diaspora ra prej e shumë hutive, e shumë dezinformatave që nuk ishin, do me thënë, pa qëllim, ishin të qëllimshme.
dhe intenziteti me regjistrime që shënonte me regjistrime deri mbi 10.000 në ditë të personave të regjistruar, ra në 10 persona, në 20 persona. Kemi patur ditë kur kemi pasur s'kemi pasur asnjë regjistrim gjatë ditëve të verës. Dhe kjo, domethënë, ishte faktikisht një situatë që më ka bregosur mua shumë. Unë gjatë gjithë kohës kam thirrur që diaspora mundësin ta shfrytëzoi për të regjistruar. Jo, por diaspora kishte ato dilemat e veta, ishte e keq informuar, ishte ndoshta edhe nxitur, qëllimi ishte kështu me radhë, por pa marrë parasysh, ashtu sikur që filloi regjistrimi në Republikën e Maqedonisë së Veriut, filloi të intensifikohet edhe regjistrimi i diasporës. Por ai regjistrim tani, do të thonë, arrin 300-400 regjistrime në ditë, edhe ky regjistrim, do të thonë, nuk është i kënaqshëm. Nëse nisemi nga ajo se kemi 400 deri në 450.000 persona të cilët janë me origjinë nga Republika e Maqedonisë së Veriut dhe jetojnë dhe punojnë në Margem në diasporë, mund të themi se as gjysma e tyre nuk janë të regjistruar. Dhe tani çka vim, në çfarë situatë? Diaspora i ka dy mundësi për të regjistruar, për sqaruar mirë e qartë për opinionin. Mundësia e parë është me vetë regjistrim online, siç e thash, dhe mundësia e dytë, tani kur ka filluar veç pas në rrjetet si për regjistrime në Republikën e Maqedonisë së Veriut, tua dërgojnë të dhënat, numrat tanë dhe dhëna tjera të afërmëve të tyre, familjarëve të tyre, dhe kur do shkojnë regjistruesi të bëjnë regjistrimin e familjarëve të tyre, të bëjnë regjistrimin edhe personave që kanë të afërt në diasporë. Kjo është mundësia e dytë. Aq më tepër do kish bëj apel që diaspora ta shfrytëzoj këtë moment, jo edhe ata të cilët veçmë janë regjistruar. Ata të cilët janë regjistruar ose vetë regjistruar në diaspor, ata veçmë e kanë kry obligimin e vetë. Po flas për ata që kanë mbetur ende pa u regjistruar. Leti dërgojnë të dhënat në Republikën e Maqedonisë së Veriut, familjarët e tyre dhe leti regjistrojnë këtu. Pse e them këtë? Jo që nuk ekziston mundësia për regjistrim online. Po dëshiroj të ndaj me opinione se jemi në sulme të vazhdueshme të hakerëve. Dhe kure ke ti laptop e ndorë, ti e menaxhon vetë edhe futesh në shtëpi, do me thonë atë sulm e menjanon ma shpejt, pse se je i trajnon për atë pon, do me thonë, të bësh regjistrimin vetë me laptop, flasë për regjistrimin këto. Kur futet një bashkomos si një bashkëdhetari në gjetjo, në një shtetë që është mërgatë, futet ai në aplikacion, me gjithë se gjenë faqin e aplikacionit, futet të regjistrohet, hakerët e rëndojnë procesin e regjistrimit dhe nuk mund të bëj. Kështu vjet deri tek nervoza, mund të lej, do të thënë, gjithë procesin e regjistrimit dhe mund të mbetet pa regjistruar. Është mëkat i madh, është gjyna i madh që në këtë kohë, kur është dhënë mundësia të regjistrohet edhe diaspora, edhe këtu qytetarët tanë të mos bëjmë regjistrimin. Prandaj po thras, sot kemi bërë përforcimin e aplikacionit dhe deri tani është duke funksionuar. Mirë, po sërish them, nuk i di ku i kanë kufit, ku i kanë limitet hakerët. Ne përforco ata sulmo dhe nuk e di edhe deri ku mund shkoj. Që të jemi të sigurt mos mbetemi pa regjistruar. Duke pasur parasysh i kemi vetëm edhe 9 ditë për regjistrim. Mos të rrezikojmë, le të dërgojmë të dhënat, po flas për ata të cilët nuk janë regjistruar ende. Dhe të dërgojnë dhënat familjarëve të tyre dhe të bëjnë regjistrimin e tyre. Çfarë do ndodhe me ata që nuk arrin të aplikojnë vetë edhe nuk kanë persona familjarë që dikush t'i regjistronë? Do me thamë përsëri, nuk mund të themi se do të përfshihen të gjithë. Po, nuk do mund të përfshihen të gjithë. Ne asë që kemi menduar se do të arrim që t'i përfshihen të gjithë. Por, nëse arrim spaku 90% e kemi pas për qëllim të përfshim, do kishim qenë të knaqur. Pse e them këtë? Regjistrimin e Republikën e Maqedonisë së Veriut është obligativ. Është obligim ligjor që qytetarët të regjistrohet. Dhe nëse e bën të kundërta, nuk regjistrohet, nuk pranon të regjistrohet, ai faktikisht bën kundërvajtje ligjore dhe ndiqet për kundërvajtje, mund të ndiqet edhe penalisht e kështu me radhë. Ndërsa nuk mund të ta parashofish si obligim ligjor për një bashkëdhetarin tanë që gjendet jashtë shtetit, jeton dhe vepran, t'ia bësh obligim ligjor. Kështu që ka mbetur në ndërgjegjen e çdo bashkëdhetarit tonë të ndjej nevojën për të bërë pjesë e këtij procesi shumë të rëndësishëm. Unë do thras këtu edhe në ndjenjën e patriotizmit.
momentalisht procesi i regjistrimit paraqet interes mbi gjitha interesat. Do të thënë, duhet të gjithë ta ndjejmë të nevojshme të bëhemi pjesë e këtij numri. Aq më tepër kur bashkëbiseduesit e dinë shumë qartë se të gjitha proceset e regjistrimit që kanë qenë në Republikën e Maqedonisë së Veriut kanë pas për problem mu këtë pikë, do të thënë pamundësia për të bërë regjistrimin e diasporës. Dhe tani kur është bërë luftë, kur them luftë politike në parlament, nga përfaqësuesit tanë politik që të arrihet kjo, ashtu siç e tha nga të gjithë partitë politike, pozitë e opozitë, për të arritur kjo e arrir për të dhënë mundësinë për të regjistruar edhe diaspora, të mos shfrytëzohet ky moment, vërtet do ishte mëkat. Zotëri Selami, desha të të ndërpres në dy çështje, mirë po e bëshit këtë apelin për diasporën dhe nuk deshta ta pengoj. Thatë që diaspora nuk është informuar sa do thotë shumë pak një numër i vogël është regjistruar. Kush mban fajin për këtë mos informim të diasporës? Nuk thash që nuk është informuar. Me thënë, unë thash diaspora, bile kemi pasur reagime se diaspora nga lufta e fundit që për shlirim Kosovës që ka qenë, do me thënë, diaspora nuk ka qenë aqe mobilizuar sa për këtë proces. Edhe diaspora e Kosovës, diaspora shqiptare, do me thënë, edhe Shqipëris, kanë ndihmuar në këtë proces, janë paraqitur vullnetar nga Kosova, nga Shqipëria, të cilët kanë njohuri me punën me teknologjinë digitale dhe ju kanë ndihmuar njerëzit që të bëjnë regjistrimi. Mund betet dikush i pa informuar se nuk keni parasysh, nuk flasim, do me thënë, për një rajon, nuk flasim për një shtet, flasim për gjithë globin, nga Alaska deri në Zeland 3. Dhe kur e keni parasysh gjithë këtë mbulesë, mund mbesë dhe një shqiptarë dhe pa informuar. Mirë për shqiptarët kryesisht, dhe me thanë, janë të informuar se ndodhë këtë proces. Por pse nuk regjistrohen, mund të jenë të keqë informuar nga lajme të rajshme, nga portalet të ndryshme të cilët thonë se edhe këtë proces, se kemi një shembull të keqë që në ndodhë për fatë keqë në vitin 2011, dhe gjithmonë, do me thonë, thireshin atë, hajtë se vëdhase edhe ki regjistrimi do bje poshtë, edhe ki do dështojë. A ka pas lëshime gjatë aplikacionit, përshka se kemi pas një reagime si redaksi, mirë po edhe prononcimit të cilët i kemi marë nga diaspora, diaspora është ankuar, do të thotë që ka lëshime në atë formularin të cilën duhet të aplikojnë. A është e vërtet kjo? Tani ju këthejnë në fillim procesit. Këto ishin, do me thonë, 4-5 mars, mos nga bosha, dhere më 10 mars filluan si gabimet hetohen se keni parasysh, do me thënë, nuk bëhat vetë regjistrimi me dorë me lasë, por me teknologjinë digitale. Dopsitë të cilët neve na i treguan dhe ne ato i te kalua. Ne qish atëri keme te kalu dhe tani probleme me aplikacionin nuk ka. Ka probleme me mundësin për hapin. Serverin e rëndojnë, futen shumë për një herë, e rëndojnë serverin dhe shumë procesi shkon shumë nga dalë për të registruar të këthem pre filimit për zdyti për stretë edhe edhe tjetërat drejtor që në intereson. Këto sulmet e hakerve të cilët i potencuat, me gjitha të ju i një institucion shtetror, i cili ka mekanizmat, dhe thot edhe bashkëpunimin e keni pas shumë të ngusht edhe me Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme, me sektorin pikrish për këto problematika, pse këto gjëra nuk janë regullu para se të fillojnë regjistrimi? Shefe, ne nuk jemi naif ku jetojmë edhe në qëfar kohë jetojmë. Me thonë, Republika Maqedonisë së Veriut është jo çdo kush e don të mirën Maqedonisë së Veriut. Bile, jo çdo kush edhe nga mbrenda ja don të mirën Maqedonisë së Veriut. Ne e dim se cilat interese ma shumë kanë gisht. Vetëm shifni dhe me thonë zhvillimet në rajon dhe mund të keni qartë për qëfar flasë. Me thonë, dikimet fuqishme që vinë nga shtetet që nuk ja duan të mirën Republikës Maqedonisë së Veriut dhe ky proces aq i rëndësishëm për shtetin është cak i sulmeve. Kjo nuk bëtë mënirë, ju ka kujtu dikujt, është bë haker, ka arritur, do me thënë, të ngritet në njohurit në teknologjinë digitale. Së në organizumë është. Kjo bëtë mënirë shtabore. Tu ka shtab, ose shtabe, të cilët në mënirë të koordinuar, të subordinuar, dhe projnë kunder këti procesi. Dhe deri tani, do me thënë, këti proces
ka arritur të manjanoj të vetoj këto sulme dhe të mbaj gjallë procesin për regjistrim, flasë për regjistrimin këto. Dhe kure panë se nuk mund të arëzojnë procesin e regjistrimit këto, ato ju gjuaj të në tani aplikacionit online që pa mundëson, do me thënë, mënirë komode, dhe kësha thënë të regjistrohet diaspora. Ashtë punu prej mbron dhe deri sot që të arrihet, do me thënë, të futet një piesë mbrojtjeje, të cilën nuk di edhe të spjegoj, por në piesë mbrojtje e cila tani veç më mundëson funksionimin e pandërprer të vefaqëson për regjistrim. Dhe do kësha dasho për herë të parë këtë të them këtu në këtë emision, e kisha së kletë atë ndjenjën e brengës, simen të brengëshme, se më paracitësh i shumë nga diaspora, thonin nuk hapet faqja, qka është kjo, bili isha misafir një natë në një radio në Danimark, radio antena, u paracitën dhe me thanë njërës të cilët vërtet ishën të brengosur, ishën të mlefosur dhe me plot drejt, dhe unë gjindesha në pozit që nuk dhja se si ta sfjegoj këtë. Dhe kërkoja rrugdalje, një miku im i cili për mediat është i njohur tani në jeton dhe vepra në Amerikë, Ilir Zenku, dëshiroj ta falemderoj vërtet mënirë këshu publike, ka marë për obligim, më tha se qëfar duhet bëjmë ne, që spaku të surbet jo të evitohen, po të pa mundësohet që ta nga dërshojnë procesin dhe ta ngulfasë. Dhe ne e bama të që nga thaj, një Cloudflare, kujdi qëfar ishte ajo, dhe e bon dhe shqyqirë zotit gjatë ditës sotme, gjithnatën dhe me thonë, gjatë ditës sotme ka funksiono webfaqe e regjistrimit për diasporën manirë pandërprerë. Me thonë, sërish qiptarët janë ata të cilët kontribuojnë manirë pozitive që procesi e regjistrimit të mbetet gjatë. Do me thonë, këto grupe që pengojnë, do me thonë, regjistrimin e diasporës, kanë tendenca të pakojnë numërin e shqiptarëve apo të dështoj proces apo e sulmojnë për të gjithë sistemi. Jo, qëllimi i tyre nuk është vetëm ajo, edhe po tjetë nuk do më habiste. Qëllimi i tyre për cilën janë të paguar është që të bëjnë rëzimin e procesit. Se nëse e keni parasysh procesi i regjistrimit është proces që është prioritet kryesor i vitit i Republikës Maqedonisë së Veriut për vitin 2021, për këtë vit. Dhe tani, po që se Republika Maqedonisë së Veriut pasur parasysh se 20 vite nuk ka mundur të bëjë dhe ky pushtet ka bë, dhe thonë do dalë e sukseshme. Ky sukses do bëjë që mandej të implikoj avancim në ecurin në gjatë eurointegrime. Dhe e gjithë kjo, ecuria e Maqedonisë, avancimi e Republikës Maqedonisë Veriut në eurointegrime nënkupton largim nga ndikimet pro-serbe, pro-ruse. Dhe kur ti meni gjithë këto parasysh, këto bëjnë shtipje tani që të dështoj ki proces dhe të thonë, ja, ne nuk arritëm të bëjmë regjistrimën në vitin 2011, por nuk arritët edhe ju në vitin 2021 të avani. Unë nuk mendoj se kjo do tjetë merit e qeveris, për shkak se ju vetë thatë se kjo është një operacion numerik, statistikor, i cili është mbështet nga të gjithë partit politike, edhe fushatën e kanë mbështet dhe kanë marë pjesën fushatë, kanë bë apel të gjithë liderët e partive politike parlamentare, sidomos ato shqiptare gati se të gjithë, dhe kjo do tjetë merit e të gjithë shqiptarve, pikse pari, do tjetë merit edhe e faktorit politik Macedonas që kontribën, realisht që kontribën këj proces marë një epilog real, a e dim se cilët janë ato pak forcat destruktive që mundohen të apengojnë këtë proces, mirë po, si gjithë kundi, me rëndësish, procesit mbaronë me sukses, edhe sidomos mos lijet pa regjistruar as një qytetar, as një anvisëri, apo as një banes, se me të vërtet thash cilët janë, do me dhanë, përfitimet nga ki proces. Po dhe gjithë kanë qenë, gjithë kanë qenë. Pro, mirë po, meritat matë në dhaja, sigurisht që i ka e në ti.
shtetëror. Ajo institucion shtetëror. Absolutisht. Unë du pak me këtë numrat merem, drejtor, nëse mundet. Trendi i ditëve të para të regjistrimit ka qenë ky, 75, 76, 77,000, ose ka qenë më i lartë? Ka një variabël. Në ditë? Regjistrimi i ditës së parë ishte 110,000, ishim, dhe më thanë, gjithë të entuziazmuar, fillo regjistrimi që me rratë. Të nesërën kishim diku 80,000, ma ndej nga këto sulmet kibernetike, kur duheshe të diagnostifikojmë ku është problemi, rranët 20,000, 25,000, ma ndej në basë ditë dite filloj të rritë të sërish numri, dhe në ditë kemi 95,000, 100,000, dhe vetëran 80,000, mesatare nëse marim është 85,000. Si në basë këtine numrave, në për 16 ditë është diku 75,000, nëse s'ka boj. 16, ere 75, dhe dalë 1.200.000. Po, 16 ditë nëse ka registrë. Pse pysë? Në që fëse kemi edhe 9 ditë, në që fëse mesatari është 75. 9, 75, 600, 700.000. Me njerë do thëmë, mos shko ma të logikë se praktika në teren nuk e tregon njerë. Jo, tjetër se, do të nuk du të implikoj kurgjo se do të ja dilni, nuk ja dilni. Vetëm, pytje kam në qofë se rrim të kjo mesatare. Ekziston ndë një mundësi për rast nevoje të shtyhet afate registrimi 2 dit, 3 dit, 5 dit? Shife, absolutisht është gjithë shka e mundur. Nëse kjo nuk është, do me thanë, ligji që ka sjell, që është sjell për registrimin, i cili në manirë kategorike, para shef me nëmë dveçan, që do mbahet nga 5 shtatori, dhere ma 30 shtatori, kjo nuk është kategori biblike. Mirë po, është kategori ligjore. Në që se e do nevoja, mund kërkohet që zgjatën dhe futët procedurë të shpejtuar qeveritare si propozim në parlament dhe të votohet zgjatja 2 dit, 3 dit, 5 dit e kështu me radhë. Mirë po, nëse eventualisht nuk kemi ndo një problem të madhë, do me thënë, në teknologjinë, se njerëzit i kemi në terenë, po funksionojnë gjithë shka si ku që duhet, kërë numër do jetë sigurisht më i madhë, mund të vijë në teritur numër i më i madhë, pëse se edhe qytetarë dhe shma janë të informumë, edhe regjistruesit në teren kanë kapur veçma rutinën. E ke parasysh fillim kur fillon, nuk e di rejnën që thonë. Po, po. Në tashe kanë kapur rutinën dhe registrimet, numri registrimet dhe mund të rritet. Këm pak brengë në këtë dretim se... Deshta të pregi këtë përshkak se shqecimi edhe i drejtorit edhe i gjithneve është që diaspora po në mbetit pa u registru. Nëse shkojmë me këtë prate dhe thirjet ishin të zotri Selami që të regjistrohet çdo antari familjes të cilët e kemi në diaspor. Në brengos një çështje tjetër, a mund në aspektin politik, subjektet politike të regulojnë çështjen e regjistrimit të diasporës, të shtyjet procesi ose të bëhet një sensibilizim pak më i gjerë apo një informim duke shfrytzu edhe mekanizmat e Ministrisë e Punëve të Jashtme. Nuk e di arsyet se, që në fakt nuk e di arsyet, i dim në deklaratat, po nuk e di, ndoshta duhet të jenë pak më të vendosur kur ndërpreh procesi edhe u prolongu. Mendoj se ajo moment është vendimtari për atë që ndali intenzitetin, sepse kjo krijoi pa besueshmëri në proces apo stafat të ata që janë në diaspor. Dhe të u dëshprun më një farë mënyre. Kishtë entuziasm shumë të madhë, kishtë shumë aktivitet. Registroheshin çdo ditë, paraqiteshin nga mospilo, unë që kom bëndë një postim në rrjetet sociale, apel ose diçka tillë, po kom pa 3-4 raste që më kanë shkru privatisht si të regjistrohemi, ku të regjistrohemi, ke info, bile nga një koleg në entin e statistikës, kom marrë e kom pytë. Bekimi. Po, ma ka këthy, jo u kom dhënë përgjigje njerëzive të krymë punë. E kur ndodhi kjo, ata sikur
humbën besim proces se sigur ej na shkoi kod gjithë kjo punë, çka u bë, ku me dit na del decidimi 11-ta që mendi edhe drejtori. Edhe kjo e ndali atë intensitet. Ndoshta duhet të jemi më vendosur. Ndërprerja e regjistrimit do të ketë pasoje. Për shkak se din edhe zotni Elmi se njëherë u caktuan regjistruesit, u ndajtën laptopa, u ndajtën terenet e caktuara, pastaj u arrit marrëveshje politike që prolongohet, edhe të gjithë ata regjistrues u thirrën që t'i dorëzojnë përsëri laptopat, pastaj ata të dëshpruar se dikush i trajnoi, i furnizoi me laptopa dhe u ndërprer procesi, nuk u paraqiten në konkurset e radhës, kështu që enti shtetëror i statistikave ishte i detyruar që disa herë të bëj, do me thënë, konkurse shpallje. Ashtu, që të kompletohen, do me thënë, regjistruesit dhe instruktorët, më në fund, ishin të detyruar që të caktojnë njerëz nga administrata publike, shtetërore, dhe gjithë kjo unë jam i sigurt se do të ketë pasoja, dhe ja, pasoja do të jenë, do me dhe një pjesë shumë e madhe diasporës për fatë të keqë nuk do të mund të regjistrohet, dhe pasoja tjera nga tereni nëse ka ndë një bojkot eventual. Mirë po, ne asesi guxem të... Dhe kjo është merit e krejt partive politike, apo se krejtu dhe kordun të... Tash, partit vazhdojnë të apelojnë mirë, po nëse institucionet nuk reagojnë. Ja, kom fjallën njësoj si që ishin dakord për të edhe bëjnë apel për registrim këtat, edhe është merit e gjithve bashkë. Mendoj se edhe kjo... Edhe dështimi dhe jeti për bashkë. Për shkak se... Jo se, tash, mos ja gjojmë krejt e entit statistikë. Dështimi dhe jeti për bashkët për shkak se... Dështë të gjithë kërkojnë... Ligi parashe edhe në dëshkime. Ligjin du të zbatojnë institucionet adekuate, që janë përgjetëse, dhe tash unë nuk shofë se ka, do me thonë, reagime. Do me thonë, çdo gjë duket se është okej, në realitet mund të dalë se nuk është në rregull. Drejtor, çka bëhet me pjesën e diasporës të cilët nuk do të regjistrohen? A parashit në predispozit ligjore tjetër, apo si do të evidentohen ato? Kështu dhe me thënë, në mos ja lejmë rastin, kur flasim për diasporën, do t'jemi shumë kujdeshëm edhe të ndjeshëm, sepse mund të dhe sërish, po them, ata nuk i kanë ndoshta dhe gjitha informata dhe mund të dhe të keqë informohen. Mos ja lejmë mundësin rastit, mundësin të në dështojmë, mos ja lejmë asgjë rastit. Nuk isha lutur, let i dërgojnë të tafërmit e tyre të dhënat këtu dhe let i regjistrojnë nga tafërmit e tyre këtu. Ose let hapin aplikacionin në webfaqen tonë, let bëjnë regjistrimin. Dy janë mënyrat për të regjistruar. Shfrytëzojnë këtë rast, shfrytëzojnë këtë mundësi, sepse është mundësi ardhë. Ta bësh të obligueshme regjistrim për diaspora nuk është e mundur kjo. Mbetet ndërgjegjen e çdo njerit prej nesh që të regjistrohet. Regjistrimi i diasporës, po flas nga pala Maqedone, është bojkotu. Dhe ende po vazhdon të bojkotohet. Asnjë nga Australia, shumë pak janë regjistrimet nga Australia, të pak të janë nga Kanada, janë nga Amerika, e kështu me radhë. Është mundësia e artë që ne të regjistrojme dhe të regojmë se ku jemi dhe ku gjindemi dhe sa jemi. E kemi kërku këtë si mundësi, le të regjistrohemi. Edhe të fshim, krejt dishimet. Edhe më dvogë. Të gjitha këto. Aji, për fatë keq, e kam këtë që du të atëm të një. Aji që do mbetet pa u regjistruar, aji që nuk do regjistrohet, edhe pas gjitha apeleve, thirjeve, do mbetet pa regjistruar, ai do mbetet jashtë numërave, jashtë shifrave. Dhe thonë, do mbetet i pa dukshëm. Ai do egzistoj, për nuk do duket në asë një shifër, në asë një përqindje. Dhe thonë, kontribuesh në përqindje në tënde, sot, është vërtet, diçka shumë e rëndësishme, më stem krahaso, dhe thonë, me betejat matë mëdhaja që ke mund të i bështi si komë. Pra ndë e themë, është, si qërish të thrasë, shfrytëzojeni mundësi për të regjistruar, shfrytëzojeni të di mundësit,
shfrytëzoni vullnetarët tanë të cilët kanë bënë një punë të shkëlqyeshme që janë paraqitur nga të gjitha shtetet në anën e mbarë botës. Shfrytëzoni, thirrni ata, vizitoni ata, kontaktoni ata në telefon dhe të bëjnë regjistrimin. Ata e bëjnë regjistrimin shumë lehtë, për 5 minuta e bëjnë regjistrimin. Janë gatshëm, po kanë punuar dhe ende po punojnë. Dëshiroj t'i falenderoj edhe vullnetarët të cilët kanë bënë një punë të shkëlqyeshme dhe ai shpirt që u dha këtij procesi, po të mos ishin ata, nuk do ishte ky proces aq i suksesshëm sa kur që është deri tani. Drejtor, sigurisht se ne të gjithë besojmë se në momentet kyçe kur është dashur, do thotë diaspora çdo herë ka ditë që të mobilizohet. Unë shpresoj shumë që gjatë këtyre ditëve të cilët kanë mbetë të regjistrimit, do të mobilizohemi fuqishëm ne si shqiptar dhe të regjistrojmë çdo kënd të cilin e kemi në diaspor. Faton, po kthehemi, do thotë në atë aspektin politik, ky vakum i mos regjistrimit të popullsisë 20 vjeçar, çfarë pasoje ka mund të lënë, do thotë, në aspektin politik, ekonomik, shoqëror, në përgjithësi këtu? Po kuptohet se në bazë dhënave të vjetra, asnjëherë nuk mund të kesh politika të qëllume, qofshin arsimore, qofshin sociale, qofshin ekonomike, sepse nuk i ke pasqyrën atë që tha drejtori më herët, fotografinë e momentit. Ke funksionon dhe krijon politika në bazë të dhënave të vjetra 10, 15, 20 vjeçare. Dhe këtu është zinxhir i cili mandej krijon problem të një pasnjëshëm, sepse krijt komplet funksionimi i shtetit është një zinxhir i lidhur. Edhe nëse ti bën një politikë konkrete në bazë të dhënave të gabushme në këtë hallk, kjo nuk mund të rezultojë pastaj mirë në vazhdimësi dhe diçka që është ndërlidhur. Për shembull, nëse ne do t'i kishim dhënat e sakta, oficialisht t'i kishim dhënat e sakta, ne nuk do kishim para disa viteve dy ose tre paralele me gjuhë të mësimdhënjes maqedone në Arsenije Jovkov, ashtu ishte? Në Panche Karadjozov, mos e keni fjallë. Në Panche Karadjozov, po edhe në Arsenije Jovkov, më duket se kishte 2-3 paralele që ishin full 100% me nëzënës shqiptar, gjuhë e mësimdhënjes ishte maqedone, sepse mësimdhënjes ishin maqedone, paralele ishte maqedone, e kështu me latë. Si kur ti kishin dhënat e sakta, me ko, ndoshta do t'ishte ndiku që atje të ketë 2-3 paralele më tepër dhe të punsohen edhe mësimdhënës me cilët janë taftë të japin mësimin në gjuhën përkatëse. Shembull, më i vogël, më banal. Pse duhet numri nëzënsve? Sepse kjo në ndodhi kur ne e bëm të obligushëm arsimin e mesëm, apo? Edhe në u strëmbushën klasat, ne mendojmë që paralele duhet hapën varësisht prej numrit të nëzënsve të interesuar për të paracit në ato drejtime. Jo të tashtë në varën, do thotë nëzënsit prej politikave madhore, a do të kemi në regjistrim, apo? Politikat në varën, politikat e sakta në varën, vetëm një herë të mbarojnë e mendimin, pas të mërë një fjallën. Pikrisht politikat nuk kanë qenë sakta, sepse nuk i ke pa dhënat e sakta. Në qëfë se ne do t'i kishim dhënat e sakta, ndoshta në momentin kur si subjekte politike shqiptare nuk do të pranonim që në atë gjendje të infrastrukturës edhe të numrit të mësimdhënësve pranonim që të bëhi arsimi i mesëm i obligushëm, por do të kërkonim para prakisht qëllet 1-2 shkollat mesme në Kumanov, 2-3 plus në Tetov, profesionale këtat, po s'kemi kuadrë, okej, atër do të para kuadrën, po pas të infrastrukturë, pas të bëjmë të obligushëm arsimin e mesëm, sepse ne ishim ato që kishim problem me infrastrukturën, pa mos qenë arsimi i mesëm i obligushëm. Do të edhona e pasakt e vjetër, biledhe e manipulume, si thamë maherët, dëbije në politikë të gabushme. Kjo është pasoj shumë e madhe. Për ndaj është edhe shumë i rëndësishëm regjistrimi edhe në aspektin tjetër, jo vetëm përqindjes të përkatësive nacionale. Edhe në aspektin e grupë moshave, në aspektin e gjinive, në aspektin e pronës, në aspektin e ambistrive, ku jeton, e jeton përkosisht këtu,
ose e ka adresën në Tetov, është përkohësisht në Shkup, për cilat arsye është Shkup, për arsye pune, për arsye shkollimi, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Këto janë, apo këto janë të televizjet e mbrojtshme demografike. Ne harrojmë edhe vetëm aspektin e që është shumë i rëndësishëm, që është jeta, frymarrja e një shteti, sektori real, sektori ekonomik, zhvillimi ekonomik. Takova para 3 ditësh një profesor nga Oda Ekonomike Maqedonisë, Oda Ekonomike Maqedonisë Vere Perëndimore, tha, ju gjithandej po flitni, tha, për regjistrimin aspekt etnik, aspekt politik, aspekt statistikor, këtë çfarë. Mirë po ju nuk e dini se sa të rëndësishme janë dhënat sakta dhe në kohë për sektorin ekonomik. Po them, askush nuk mund të zhvilloj biznes pa i pasur dhënat sakta. Ne sot 20 vite prapa pas regjistrimit vitit 2002 edhe regjistrimin ashtu sikur që kemi bë, kemi prodhuar shifrat deformuar, po paravendoni pas 2 dekadash ende ne të ulesh edhe të hapish biznes me këto dhëna. Do të thon totalisht janë shifra të pasakta. Ne asnjë si shtet në asnjë sferë të planifikimit nuk mund të nisemi nga ndonjë dhënë që mban nga viti 2010 sepse është jo valide ma, nuk hinë po, nuk krinë po. Gjithë vim nga institucione dhe e di se kur përpunohen ligje, kur përpunohen analiza strategjike, analiza studimore për në një lëmi, gjithë shka fillon nga të dhënat statistikore, të cilat nuk i ke. Pra ndë e them, është shumë jo serioze për një shteti cili pretendon tjetë antare e bashkimit evropian dhe të filloj negociatat dhe të mos ketë një statistik me ndonjë një proces të regjistrimit të Merfield. Problemet tjera që mund dalim asaj nga partit, hajde që për njësemi nga të gjithë trumbetojnë edhe opozita dhe pozita flasin për migrimin. Edhe pozita shqiptare dhe pozita maqedane se do flasin për politik. Unë vetëm këtë do e them. Gjithë themi se po na ikë rinia. Askush nuk është në gjendje të thotë mirë, sa rini, kush janë ata tri, nga cilat rajone më tepër na ikin, ikin vetë apo ikin me familje, ikin vetë me familjet e tyre apo i marrin dhe prindë. E kështu me radhë, janë një sër pyetje të cilës nuk kanë përgjigje. Po vetëm trumbetojmë edhe ja fusim kohë shpesh për të arritur një pajën politik. Ky regjistrim do dalë me dhënat sakta, se ka pyetje atje, kur keni shku në migrim, nga të shvend keni shku, dhe pse keni ikur, do të përgjigjeni, dhe në thënë edhe kur, do i shofim ne se janë një generat e re, në pas vitit 1920, ashtë një generat e re tani që për ikë, shofim me qëfar profilës janë të shkolluar, të arsimuar. Atër do konstatojmë se nga ka ikur truri, nga ka ikur, dhe me thënë, truri i shkolluar, kur themë, apo kanë ikur forcë punë e cila gjithashtu mungon të këne. Gjitha këto analiza neve na duhen, ndoshta nuk më duhen mu, po i duhen fatoni si ekonomisi, duhen zodiut si politikave, si vendim marës. Mas pak të duhet shefët aspekti politik. Absolutisht. Aspekti demografik, social dhe ekonomiko maj rëndësishëm se sa i politik. Absolutisht. Dhe gjdo e politizume, ka tjeline dhe prapavia tjera. A nëse realisht qikohet si aspekt demografik, social dhe ekonomik, është në dobi të shtetit, është në dobi të gjithve. Po, zotri Gjilili, a ishte insistimi i faktorit ndërkomtar për të realizu këtë regjistrim, apo thjeshtu pa edhe një gadishmërie institucioneve tonë të cilët realisht është dash veshmo pas 20 viteve të bëjmë një regjistrim? Sa kanë diku këtu faktorit ndërkomtar? Macedonia për këto vite, sidomos vitet e fundit, vazhdimisht ka pas rekomandime që t'i kri detirat e shtëpis, t'i kri obligimet, si për mbarvajtje të punve këtu, për interesat tonë, ashtu edhe për t'i plëcu standardet që i kërkon Unioni Evropian. Dhe ndoshta është një nga detirime që është ashtë kryet, por nuk është imponim. Ne duhet vetë të tregojmë nga dishmëri edhe aftësi dhe t'i tejkalojmë do me dhanë ata pretendimet politike që dikush
dëshiron shqiptarët dalin ma pak, ose të pengohen, nëse të i kalohen ata dhe bëjmë një regjistrim cilësor, kjo do të jetë pikse pari në dobi të Macedonisë së Veriut, edhe pastaj i plotëson edhe kushtet, kriteret që nesër t'jesh edhe antare Unionit Evropian. Do me thamë, ka rekomandime, po jo të detirueshme, se ne detirat e shtëpisë du t'i bëjmë vetë. Edhe për vetë. Edhe për vetë. Të një shembul konkret, që ma t'jeshtë, sa e rëndësishme edhe në aspektin ekonomik. Për shembul, unë du t'hapi një biznes në X lagje. Dhe shërbehem me dhënat e entit statistikor, cilët janë 15 vjetra, për shembull. Edhe aty më thotë mu se ka në atë lagje, në atë blok, ose çka do qoftë, ka, për shembull, 1000 fëmijë nga mosha 0 deri 19 vjet. Mirë, po këto janë 15 vjetra. Ato tash janë nga 15 deri 26. Edhe unë shkoj hapi një shitore për lojna fëmijësh, për shembull. Sepse i kam dhënë atë gabosh. Duke u bazuar në dhëna të pa, pikërisht. Kjo është rëndësia e dhënave të sakta reale. Po, drejtor, kur realisht mund të presim rezultatet preliminare, a ka kështu afatet të cilat janë caktuar pasi të përfundon procesi i regjistrimit, apo si është pastaj procedura? Po, ma 30 shtator përmbyllet procesi regjistrimit dhe nga ai moment fillon të rjedhë afati 6 mujor, do me thënë 6 muaj pas datës mbarimit të regjistrimit, mërënda 6 muajve, deri më 6 muaj, që nuk do thotë ditën e fundit të 6 muajve, duhet përpunohen të dhëna dhe të shpallën. Nuk do presim, duke pas parasysh se janë të dhëna digitale, ngërmulluara në mënyrë digitale, nuk do presim që ato të shpallin, dhe me thanë, pas 6 muajve, po unë shpresoj se kjo do jetë shumë ma herë, dhe me thanë, o para viti 3, o pas viti 3, dhe me thanë, një 10 dit. Mund të planifikojnë diku 20 vjetor, ose 10 apo 15 janar. Po, para se të kalojnë në të aspektin politik, pikrisht lideri opozitës Macedonase, në një debat televiziv potencoi që aparatët për shenjat e gishterinjeve të cilët do të përdoren në zgjedhjet lokale do të jetë në një farë mënyrë një tregues për çështjen e rezultateve. Ka diçka të ngjashme mes këtyre dy proceseve? Mos paku që kisha dashur të bëj të kyçem në debatet ose kontekste dhe kontestet që mund të hapen politike, aq më tepër duke pasur parasysh jemi në prag të zgjedhjeve lokale. Dhe ashtu si ku që do kaloj koha, deri më 30 shtator, shqyqish zotit, dhe zotit mbarem deri më 30 shtator, nësë është kështu, se do e gërsohet, do nëzhet edhe atmosfera politike, do është përsohet edhe atmosfera politike dhe partit politike, gjithë një më tepër do dëshirojnë që ta politizojnë këtë proces. Që t'jemë konkretisht në pytjene, përgjishëm konkretisht në pytjene juve, dhe me thanë, thush të fuqish në procesin e regjistrimit aparatet e për gjurët e gjishtrive, fingerprintin, është një nonsens i lojt vetë, po është vetëm për përdorim politik, për arritit pojra politik, sepse thjesht në teorin e regjistrimit, absolutisht është e pa mundur futja e aparatet për shenjat e gjishtë. Unë do të tregoj edhe pse, no, pse është një gjë e tillë. Si do fusisht, do më thana, shenjat e gishtrive, kur për fëmijën e cili duhet të regjistrohet, ne flasim për zgjedhje, ju për të votuar dhe për qeni votuar, duhet të keni mbi 18 vjeç. Muater, kur veçma keni shenjë gishti, sepse keni vajtër Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, në institucionet tjera dhe keni marë dokumentacione personale, dokumenta personale. Fëmijë deri në 18 vjeç, është i mitur, ata nuk japin shenja gishtinishë. Dhe tani, edhe po t'japin, dhe më thanë është e pamundur, ka fëmije i cili është lidur tani, dhe thanë, nuk jep shenjë gishti. Si do e regjistresh? Mande, në regjistrim, regjistrojnë edhe njerëzit që nuk kanë në shtetësi. Është gjetur në Republikën e Maqedonisë së Veriut, nuk kanë në shtetësi. Ky regjistrim gjithashtu do e prodhoj edhe numrin e sakt, sa është numri i qytetarëve të cilët
lindur e rritur në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe nuk kanë vështirësi. Dhe thonë, si, ku të i marim gjurët e gishtëve? Aja është i padukshëm në sistemin institucional të shtetit. Mandej, kemi njerës të cilët janë shtetas të huaj, por janë mbi 12 muaj në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Edhe ata hyjnë në grupin e qytetarëve rezident në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Këto janë standardet e Eurostatit. Asë një standard i Eurostatit nuk parashet që ju, kur do registroni të leni shenjat e gishtërie. Dhe tani, kjo është njëra pytje që ka fillu të politizohet dhe po vazhdo si përsëritet, do me thanë, gjatë ditë dhe të fundit. Që është tjetër është ju hapë ma e reja, do me thanë, që aspak nuk du të hi, po du të them vetëm të shpjegojnë basit ligjit. A do futen diaspora në numrin e përgjithshëm, a do futen diaspora në numrin e përgjithshëm. Po pse i regjistrojmë diasporën ne, në qoftë se nuk e fusim në numrin e përgjithshëm. Do me thanë, unë po them, çfarë thot ligji, jo çfarë thot zajmi, jo çfarë thot Miçkovski. Me qenë se ligji cekte se do të ketë edhe bashkëpunim të entit të statistikave me disa ministri përkatëse, a do në thote kjo se numri personali çdo individi, çdo banori të këti vendi, do të jetë në ndimes që ne parafërsisht, sidomos regjistrimin e popullatës ta kemi më komplet nga i anëvistrive. Absolutisht, absolutisht. Ne nuk kemi vetëm nga Ministria e Punëve të Mbrojtshme, ne kemi të dhënat edhe nga institucione tjera, do të thonë enti përpunësimi. Ministria e Arsimit, tekst, po. Dhe kur futet, nuk e di kur do vinë, do të thonë. Ministria e jashtme. Po. Kur do vinë regjistruesi tek ju, vetëm se akti i regjistrimit është akti përbashkët i qytetarit me regjistruesin. Nuk ka ardhur ai dhe kështu ta bëj laptopin vetëm për vetë. Do të thonë, ai fut të dhëna për ju. Dhe vetëm shikoni, kërkoni që ta shikoni cilët janë dhënat që ka shteti për ju. Me thënë, aji, sa po të jepni numrin AMS tuaj, do paraqiten të gjitha dhënat që shteti i ka, por jo të gjitha. Me thënë, që a nevojitën me pjecorin... Unë habita i kishte një dhëndë shumë tre, relativisht tre për mu, në lidhje me edukimin. Unë ka një ko relativisht shkur që kom kry një post-diplomike, diçka plus, ajo vajza ma përmendi. Janë disa gjëra, disa dhëna që janë përdisuara, për jo gjitha. Për punësime kishte me një dilto, do me thonë dilshin të dhënat, kështu që ne të shpresojmë se ki bashkëpunimi institucioneve dhe puna e regjistruesve në teren, t'jape rezultate përshkak se me të vërtet është bërë një angazhimi madh, edhe do të kishte qenë mirë që rezultate t'jenë sa ma reale, edhe të përfshien sa ma tepër qytetarë dhe anëvistria apo banesa që të kemi një pasje reale që në tardhme, si që të pashune, këto tre, do me thënë, faktor, komponente, të japin një pasje më reale dhe të jetë në ndimes për ata të cilët do t'i posedojnë këto, do me thënë, të dhana, për një qeverisë më të mirë dhe për vendimarje. Faton, një pytje, sa ishte e vështirë përshkak se vetëm me potencua që keni kalu fatë qështën e regjistrimit, tregom, sa ishte e vështirë për opinionin ta shtjelojmë atë idejen se po realizohet një operacion statistikor në kohë pandemije? Sa ishte e vështirë kjo, apo si ishte komunikimi me regjistruesin, a kishit kontaktet drejt për drejt, apo... Kuptohet se jo, ata janë trajnume dhe në moment në qëfëse ne harrojmë ata nuk harrojshin, edhe ishin maksimalisht e respektonin regullat, sa që ju thash para se dhe pak me shaka, ne vërtet i ofrum diqka normal, si që i kemi zakon, po tha jo më falni, tha se i kemi të dalume, të marin pije ose diqka, përshka këtë shmangjes rezikut, po, protokolleve. Kontakt fizik jo, distanca kuptohet dhe krejt normalë. Mirë, po, tash ne është rast se cili e ka të veçantë. Ne jemi, e kemi kalu këtë virusin, kemi antitrupa, kemi certifikata për atë punë, edhe jemi, më së tëmë hajde të parezikshëm, po jemi super me lënë risk edhe nuk kishte. Sa ka paraqit kjo problem që po zhvillohet regjistrimi në kohë pandemie?
Realisht kishte disa dilema se duhet jenë të vaksinuar ose jo, do t'i pranojnë, apo s'do t'i pranojnë, gjitha këto dilema të cilat janë shqiluar në për media. Shkife, edhe këto dilema që u hapën media, ishin më te për dilemat ngritura për qëllime politike. Regjistrusi nuk mund t'jo paraqit një rezik ose një burim infektimi për ju, një regjistrusi cili vjen i maskuar, me dezinficient, duke mbajt, duke i respektu si shta dhe fatonet gjitha i vakcinu gjitha aspektet e protokollit dhe nga nga tjetër ju shkoni në markete, shkoni në kafe uleni që është burim ma, mund paracjes ma, burim më i rezikshëm për të infektu aqë më tepër nëse shkoni në takime dhe mitingje partijake politike, jene duke i pasë si ndodhe këto mitingje du them thush se nuk ban pas ka pandemi, ishte qëllimi vetëm politik që të shtyhet, fitohet në kocë, shifet se a do mund të obstruohet apo jo. Se jo çdo parti politike e cila në mënyrë deklarative e shpre se dëshiron të ketë regjistrim, nuk flasë për parti shqiptare, po flasë për ato Macedone, i jo çdo parti edhe realisht e ndimon procesin. Ju e shifni dhe me thonë, vetëm vlerësoni veprimet e atyre që ndryshe flasin, ndryshe veprojnë, dhe mundohen që të paraqesin probleme dhe ndërkanca në procese e regjistrimit. Përfundimisht duhet të them, deri tani në teren, askush nuk ka bë problemin e bile-bile kishim një rast që ishte e kundërta. Ka kërku, duko nisën nga këto anti-vaxxer teoritë, ka kërku, i ka thonë regjistrusit, je i vaksinum? Certifikat. Mjetë mësillënje nuk prane në shpi, mësillënje i pa vaksinum. Macedonia, gjithë shka është e mundur. Dëshërëtëm se nuk para qëtë problem regjistrimi për mundësi për infektim, dhe aqë më tepër, me qenë se kemi pandemi, ne nuk mund të ndalojmë jetën. Më thamë, do të jetat vazhdoj, natyrisht duke u mbrojtër. Në qofë se për shembull janë themi, sepse ka, është e qartë se ka të tilë që refuzojnë të regjistrohen. E tash, supozojmë se 2, 3, 5%, ndoshta, është e në shumë 5%, po supozojmë se sigurisht shënohen ato se refuzojnë. Në qofë se këj numër rezultant jetë ma i konsiderushëm, për shembull 10.000, 5.000 janë visri, qëfar impakti do të kishte në proces? Shefe, do me thamë kështu, e para, praktika nuk e tregon një gjatë spaku deri tani në këtë ditë, do me thamë që përzhvillohet regjistrimi. Nuk tregon në tereni, nuk jep shenjë se kemi akcion ose përqindje shumë të madhe. Përqindje shumë të madhe. Ju do të i shënoni se sa janë ata që i evidentojmë dhe në mënirë, dhe me thonë, të regullt i paraqesim. Dhe me thonë, i ka informatet edhe policia, ju ka të rëpitur në derë, sidomos në komunën aerodrome. Është dukuri pak ma e shpesh, po kur them me shpesh, janë raste që mund të me didur të kalësh. Dhe me thonë, vjet 20 raste, të cilët nuk regjistrohen. Por, ne qëfar bëjmë, para se ti pareqesim policinë, ne kemi kapur procesin në mënyrë afirmative, nuk e kemi kapur procesin qëllimi jonë edhe i shtetit edhe i sistemit, nuk është që ti dënoj qytetarët. Po, ai mund t'ja ti indoktrinon, mund t'ja ti keq informon, mund t'ja ti nga partit politike edhe i gënjyrë, e kështë me ratë. E lexon shpesha pas jevim. Absolutisht, absolutisht. I manipuluar. E ka gjallanjë, gjalltaje, e kështë në rrë. Ne jaqojmë në shpi instruktori rajonal. Nëse edhe instruktori rajonal nuk krynë pun, i shkonë në shpi instruktori shtetëror. Dhe edhe ajë nëse nuk krynë pun, atër ma është pun e dukshme, ashtë i qare që temi. S'kemi shka bërë. Evidentohet dhe paraqitën polici. Policia i ka nërmarë gjitha hapat dhe edhe nuk kemi, do me thonë, dhana, por para ose pas regjistimit, do ngritën edhe padi për kundërvajtje dhe për këto kundërvajtje sigurisht se do pasojnë edhe gjobat adekuat. Mirë, po numrit të cilit kanë refuzu të regjistronu shumë i pak? Shumë minor, shumë i vogër, kështu që nuk ndikon as pak në proces. Dhe kjo që thotë, unë e di ku aludon fatone, sigurisht në
në këtë çështje që ngriti Apasjevi tha vetëm në Shkup kemi 200.000 200.000. Ja, nuk është i besova asaj. Po jo, thon për shembull, nëse ka një numër 2% le të jenë që kanë refuzuar, a do të ishte i pranueshëm procesi si tërësi? Nuk është 2%, se 2% në 2 milion paraqitet numri i madh, por nuk është aq. Edhe në regjistrim, do me thënë, nuk vlenë rregullat e anketimeve, thjeshtë. Kur them anketim, hajde do bëjmë anketë. Në ato që thirë të pasjevi. Në ato që thirë të pasjevi. Regjistrimi është proces statistikor masiv dhe nuk ka të bëjë as pak me anketimet e thjeshtë. Kështu që përqindet që thirë të pasjevi janë retro në një horit e ti për regjistrim. Po, zotë Gjelili, sigurisht se në kam bejt edhe një pytje e fundit, patëm rastin do thotë dy liderët e partive Macedona se e prolongun këtë procesin e regjistrimit dhe shtyn tani pikrisht në kohën kur është edhe zgjedhjet lokale. Ka qenë ky, mendoni që hap politik i menqur nga liderët politik, apo është dasht më herët, duke i marë parasysh edhe rrethanat me pandemijen edhe me zgjedhjet? Unë mendoj se është dasht para prakisht me rënë vesh dhe para se të filloj, do me thanë, fillim në prill procesi, është dasht me rënë vesh, në basi që filloj procesi, veç më u bë gabim, dhe pasojat thashën do të shifen, ja, do me thanë, diaspora u dëshpru, pastaj vale 4 e pandemis për sëri u shfaqë, që do në thote se... Ka dhe mundësia e ashpërsimit të retorikës si shtë të retorikë të krisë për shfryzot për fojnë politikë. Për putë thashën e periudhën pak kapën në atë ditët e fushatës, dhe gjithë këto ndoshta do ndikojnë, por me qenë se thashune me liqë parashifet edhe bashkëpunimi i disa ministrive dhe institucioneve tjera që kanë të dhana statistikore dhe nga gjithë kjo punë që bëhet në teren me shumë mundime, me shumë probleme, ndoshta do të vinë të një do me dhanë të një rezultat i cili do tjetë i besushëm, do tjetë real, edhe i cili të thashe dhe njëre për sëris do tjetë në dobi të shtetit para se gjithësh e ma pak do t'i nevojitet politikave se asë një parti politike nuk besoj që kam programin e vetë zhvendosjen apo diskriminimin apo eliminimin e njerëzve të këti vendit, të gjithë jemi banorë të Macedonis, edhe shqiptarët janë në trojët e veta etnike, edhe besoj që me këtë regjistrim do të delnë si përfaqe realiteti, një pasqi reale e këti vendi, e cila do t'i hape rrugë për perspektivat të reja vendit. Po, Faton, ka qenë hapi i menqëm, do t'i subjekte politikit e cilit e shtyjen pikrisht tash në kohën e regjistrimit? Mirë tash, post festum, ne shofim se në aspektin... Ka dhën efektet negativa? Pa, ndoshta edhe në emerte mendja, ndoshta edhe subjektet politike atë punë e kanë para pa, po tash... Gjithmonë duhet këtë parasysh kompromisi, apo stafat në shtetë multietnikë si që jemi ne. Tash në qofë se insistojmë gjithmonë simbas qefit tonë, ose në qofë se dikush tjetër insistojmë gjithmonë simbas qefit ti, kjo detyrimisht të dhënë pastaj mos më dhëreshe, të dhënë konflikte, këtët edhe, ndoshta edhe ai rezik është, jo rezik, ajo moment se do të bie entuziasmi, se do të ketë pa besueshmëri të apostafat të diaspora, sigurisht është para pa, mirë po marveshja me gjithate dhëtë jetë e pranu me vendimi dhëtë jetë i shumicës, dhe në tash nuk jemi në proces, po është procesi më i rëndësishëm i këtë viti, si që tha edhe drejtori, për nuk është vetëm këj proces, në kemi edhe proceset tjera, dhe sigurisht të duhet këtë parasyshe dhe stabiliteti politike kështu më radhë, dhe e kanë pranu, kanë patë arsyet e veta, sigurisht. A do t'ishte ma mirë në aspektin tonë që të vazhdonte, jëm shumë i bindun se po, sepse a i ritëm, sigurisht të do të mbrinte 90% e dëshirum nga drejtori për ta registru, tash vihet në pikpyqje seriosisht. Zëtë Selami, ka dhënë efektet e veta, do të thotë në atë ndaljen e fi hovit?
Ky prolongim? Ka edhe pak kohë, do të thonë edhe pak ka mbetur edhe 9 ditë që mund të themi që nuk ka pasur efekt. Pse po e them? Deri në fund të regjistrimit, nëse regjistrohet pjesa e mbetur e diasporës, atëherë ky efekt do amortizoheshte që e arriti kjo shtyrje. Me këtë du të them se absolutisht efekt pati në ngadalësimin, që ndikoj në ngadalësimin, në intenzitetin e ullët, u ullë intenziteti, u ullë vullneti, u demotivuan, të me thanë, grëveqarët atë, grëveqarët, diaspora jonë, për regjistrim e kështë me ratë. Për dëshirojt vetëm një aspekt të them. Regjistrimi nuk është proces zgjedhor. Dilni në zgjedhje, i fitoni mbi 50% votave, fitoni shumicën e votave, ju e një rahat, keni fituar. Regjistrimi është diçka që duhet përfshirë të gjithë. Dhe pa tjetër të jetë vendim i kulluar politikisht. Mbi partijak, ose mbi politikë, mbi... Nga ata të cilët cilin vendime. Të kthehemi, do me thanë, në april, kur ishte aktuale çështja të shtyhet apo të mos shtyhet. Ju e dini mirë se atë që përmenda pak më parë. VMRO DPVN ishte absolutisht kundër procesit të regjistrimit dhe si arsye e kësaj e kishte çështjen e pandemisë, gjëja se çështja e pandemisë nuk bëhen në regjistrimet në kohë pandemie. Valën e tretë dhe propozoi që të shtyhet, do të thënë për ndryshe do bojkotonte. Ju dini, do të thënë këto deklaratat ishin të hapura. Po. U ullën, u detyruan të ullën gjithë, dhe me thanë, partit politike të meren vesht që qka është ma e mira për shtetit të shtyhet një afat periude prej nga prillin e shtator, por me një kusht që VMRO dhe përme kur të mbatë në shtator të pranoj regjistrimet dhe të mos bojkotoj, por e të bëjt kundër të thret qytetarët të bëhen pjesë e regjistrimit, apo dhe të shkojmë në bojkot. U sol kjo vendim, dhe thamë, i cili i kushtoj diasporës, por ende kemi kohë, sërishë them, mos në ta amortizojmë këtë punë, dhe u sol, dhe thamë, duke bë këtë kompromis të shtyhet për shtator. Dhe ju, hiq më te përse para 3 apo 4 ditësh, e patët Mickovski në një emision televiziv, ku tha, eftoj në manirë kategorike, populatën për të regjistruar. Spaku e bëri këtë më një deklarative dhe nuk doli hapta që të bojkotohet. Nëse gjithse kontestohet nga partia më e madhe opozitare, jo pastaj nuk e mendoj se po marrë dhe nuk ka penguar. E përmenda më herët, është kompromisi është. Do të kësaj të majtës, po marrë sa di unë nuk ka penguar. Por në april ishte. Në april ishte organizuar brenda për brenda strukturat, ishte bërë gjithçka gati që regjistrimi të dështoj. Edhe unë po ju them, informata që i kam pasur edhe atëherë edhe tani. Po të kishte fillu regjistrimi në april, ne nuk do kishim regjistrim në vitin 2021. Do duhesht të presim kohërat më të mira do duhesht të cilëm liq, i cili do ishte i njët që i ki, po kushe një farë atmosfere politike do kishte, a do mund të cilëm liq që i ki. Do të kërënim dilema, po. E kështë më ratë hapeshin shumë gjera tjera, me gjithë dëshpërimin për diasporën që kemi, ulljen e numrit të vogël të diasporës për të që nuk janë regjistruar, e që kanë mosit të regjistruar, dhe thënë, unë mendoj se me gjithë ato u bë mirë që pëmbahat regjistrimi. Përfundimisht për kemi regjistrimi. Po, Zotri Selami, të falënderit shumë edhe njerë që ishit mësafiri emisionit Argument dhe të shpresojmë që kemi arri që sa do pak të ndikojmë deri tek diaspora jonë që të regjistrohet dhe se enti shtetërori statistikave është i gatshëm t'ju del në ndim për çfarë do lloj këshille apo mundësie për regjistrim. Ju falënderit shumë edhe një herë. Falënderit mesia ime. Zotri Xhelili, zotri Aliti, ju falënderit edhe juve të cilat na ndihmuat në atë aspektin politik që të shqiellojmë disa ideja dhe për të pastruar disa dilema të cilat janë ngritë në opinion. Ndërsa juve shikues të nderuar dhe dashamirë të emisionit Argument dhe të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi dytë në gjuhën shqipe, ju falënderit shumë për vëmendjen, të cilët e patët takim të radhës ju lë pas do të javën tjetër. Deri atëherë mirëmbëçje.